Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Merni një thelpi hudhër dhe e vendosni në vesh për 30 minuta. Rezultati do ju befasoj. Hudhra është një kampion i vërtet në mesin e produkteve të shëndechme është e nevojshme për të parendaluar ftohjet dhe për të forcuar Sistemin imunitar Hudra ka veti antibakteriale dhe antivirale, ndihmon në reduktimin e ëndjes dhe lehtësimin e dhimbjeve. Gjithashtu, hudra është i laci më i mirë për të eliminuar dhimbjet e veshit. A i përmban komponimet të cilat dhe përtoj në lukur dhe përthithën brënda veshit duke siguruar veprim anti-inflamator, hudhër për dhimbje veshi, njafton një thelpi hudhër për të shtypër dhimbjen, bërshtileni me një letës këtë but dhe vendoseni në vesh për 30 minuta. Ky proces lehtëson në dhimbjen dhe ndimon në shërimin, mos të vendosni një hudhërën shumë thellë në vesh, mos përdor një thelpi hudhër shumë të vogël Bëhoni gati për një erë hudhre, pas një procedurë të tjilë. Hudhra ka një erë specifike për shkak të alicinës, një kimikat që ndodhet dhe prodohet kur hudhra shkaterohet ose në integritetin e qelisave. Alicina është një antibiotik natural, të cilin ne vlerësojmë kaqë shumë. Alicina është një substancë fort ndaj për të mbrojtur lëkurën nga djegjet është më mirë të përdorni një nap op një cop leckë sepse hudhra do të bie në kontakt me lëkurën infeksionet në vesh janë ndër problemet më të zakonshme që hasen mes të gjitha moshave hudhra është një alternativë shumë e mirë e cila mund të zëvendësoj lehtësisht ilaçet A ju përmban alicin, një përbërës shumë aktiv me veti antibakteriale. Vet alicina përbëhën nga kompozant aromatik me veti antiseptike dhe antiinflamatore, të cilat absorbohen me njëher nga qelizat e bronç të lëkurës dhe timpani i veshit. Disa nga metodat e përdorimit të hudrës në veshë, Merë një disa thelpin hudhër të freskët dhe shtypini në havan. Më pas më bështilini me një nap apo fasolet dhe vendoseni në vesh për 30 diri në 35 minuta. Do të ndjeni një lehtësim të me një hershëm. Merë një, një lukë qaj, vaj sinapi dhe vaj susami. Ngroj një vajnë për 2-3 në 3 minuta dhe shtoni brënda disa thelpin hudhër. Iqeni nga zjarri kur vajnë të ketë marrë në gjurë të zezë. Lërë një tëftoj dhe me ndime në një pikatorije, hidhni disa pika në vesh. Merë një 3-5 thelpin hudhëra dhe vërri një të zdien për 10 minuta. Pas të zdirje, sajni me letër guzhine dhe shtypeni, me pak kript të trash. Masën e përfituar vendoseni në një nabë dhe përdoreni në vesh për zonën e infektuar. Një mënyr shumë e mirë është ajo e hudrës të thjesht në vesh. Merni një, një hudrë, qërojni dhe priteni ekstremitet. Mi afton të ambani në vesh për disa orë, Këshillohet të mos të shtyni sepse rezikoni që t'ju hy brënda. Për metodën e pest ju nevojitet, 2 thelpin hudhër, vaj arës të kokosit dhe një lukë gjellë e qumërsht. Kalojni të gjithë për në blender, diri sa të kryojt një masë kompakte. Pas taj futeni në një kontenitor qelqi dhe lëreni masën në një vënd pa dritë për 28 orë më pas do të kryojt një masë gjelatinose të cilën mund të përdorni si pas dëshirës. Edhe pse shumë nuk e preferojnë për shkak të erës së fort, hudra duhet të konsumohet pas i ka efekte të dobishme për shëndetin. Lufton aknet, për shkak të veprimit antioksidues dhe antiinflamator, hudra lufton akne dhe plagët, por edhe plakje në para koshme. Merni një thelp hudhër dhe fërkon një zonë në akneve, për sëritën i disa herë për një rezultat më të mirë. Dezinfekton si përfaqet. Mbush një një shishe me uthull të barë të thjesht dhe shtoni, 5 ose 6 thelpin hudhër të prerë. Lërën i përreth një orë dhe më pasë, Spërkat një si përfaqet, që dëshironi të dezinfektoni. Lehtëson kolën Mjalti me hudhër është një shërup mbresë lënës dhe efektiv për kolën e thatë. Merë një disa thelpinj hudhër të shtypura. Një lukçaj shafran indije, një e dyta filxan mjalt, një luk lëng limoni të freskët. Përzir një së bashku, lëreni për djetë, 5, 10 dheri në 15 minuta dhe më pas pini një lukë shërup. Këto janë përfitimet nga përdërimi i hudrës. Sa herë që gatuajmë, ne shtojmë një thelpi hudrë në gjell pas ajo i shtonë shien. Krasë këti, hudra është shumë e shëndechme. Ne ju s'jelim disa nga përfitimet që keni kur konsumoni hudhër. Ull presionin e gjakut. Keni presion të lartë të gjakut, shtoni një thelp hudhër në darkën tuaj. Hudhra ka efekt pozitiv në zemër dhe në enë të gjakut. Hudhra ull presionin e gjakut me 8%. Pengon pizkimin nga mushkonjat. Mushkonjat e ndjejnë aromen e hudhrës Nëse ju lueni lëkurën tuaj me hudhër, asë një mushkoj nuk do t'ju afrohet për t'ju pizkuar. E mirë për lëkurën, hudhra përmban, pëshum antioksidantë të cilët, kanë një funksion anti-inflammator, plus hudhra gjithashtu ka veti antibakteriale që do të thotë se kanë një funksion dezinfektues dhe shërues. Kjo është arsye japë se duhet të lueni puchrat me lëngë hudhre. Përmjërson sistemin imunitar Hudhra është e mirë për sistemin imunitar. Studiuesit nga Universiteti Mjekësis në Maryland zbuluan se nëse ha një gjdo dit një thelp hudhër për 12 javë, dhe gjithashtu përmjërston një ftohjen me 63%. Hudra pengon në rënjën e flokëve Hudra nuk lejon që të bijen flokët, ju mund të aplikon një hudrë në flokë. Duhet të dini që hudra nuk ndalon në rënjën genetike të flokëve, por mund të ndimoj nëse ju bijen flokët nga deficienti i vitaminës. Lani flokët pas aplikimit të saj. Hudhra kundër kallove Bulbi i hudhrës mund të shërbes të një mjekim natural, i thjesht dhe efikas, për eliminimin e kallove në duar dhe në këmp. Përbërë si që do t'ju duhen janë, një thelpi hudrë dhe një lukë qaj vajulliri, përgatitja hudrë kundur kalove mjafton të grimconi një thelpi hudhër dhe ta përzdjeni me vaj në ullirit. Përzdjeni mirë dhe aplikoni mbi kallo, Izolojë një zonën e prekur me një garës. lëreni të veprojë për disa orë dhe më pas, hiqë një qdo gjë dhe shpëllajni me ujtë të ngrotë. Si pas nevojës mund të apërstëris të një gjë pas disa ditësh. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftërmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falemin derit.